Me padurim pritet ndeshja Shqipëri-Danimark që do të luhet në stadiumin Elbasan Arena. Dëshira për të mbështetur kombëtarën shqiptare ka sjell dyndje në Shqipëri të mira tifozëve nga Trojet. Në pikën kufitare të Murinës janë krijuar rradh tifozësh që vijnë nga Kosova enkas për përballjen e kuqezimve me Danimarkën. Entuziazmi për lojën e kombëtares bën që tifozët kosovar ta konsiderojnë ndeshjen Shqipëri-Danimark si ndeshje të fituar nga Shqipëria. Por atmosfera në Elbasan e parë me syrin e tifozëve dhe tregtarëve është disi e vakët. Qa pa bileta më ku? Ku ka bileta e kanë shqit? Në kanë bileta... Ska tregu bileta, bo dy dy. Si ka një qënë sot blerjet? Blerjet pak, jo shumë. Jo, se ka pa në interes, jene ja të kemi mali, nuk kemi shqitu, se po të kish interes, do t'i kishim shqitur. Ja ju si që shikoni vetë, do me thënë, mali është në vënd. Zhgënjimi disa tifozve për pa mundësin e blerjes së biletës dhe shqitjet e pakta të flamujve e bluzave me simbolet kombëtare, i lovendën dëshirës të gjithë shqiptarve, për fitoren e skuadrës të tyre të zemrës.